Akademia e Trajnimit, Organizata Idea. İDEA Vakfı'nın kıymetli yönetici ve mensupları, değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Të nderuar anëtarë të organizatës IDEA, të nderuar ju pjesëmarrës, të gjithëve ju përshëndes me respekt dhe u shpreh nderimet e mia. Konuşmaya başlamadan önce kısaca kendimi tanıtmak isterim. Para se ta filloj ligjëratën, e shoh të arsyeshëm që t'ju informoj paksa me të kaluarën time. Türkiye'den geldim. Erdhën nga Turqia. Adım Muhammed Altaytaş. Unë quhem Muhammed Altaytaş. Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinde okudum. Master ve doktoramı yine aynı üniversitede yaptım. Gjatë studimeve të fakultetit, kam studiuar në Universitetin Marmara, në Fakultetin e Shkencave Islame, gjithashtu dhe nivelin e masterit dhe të doktoratas e kam përfunduar në po të njëjtin universitet. Bir süre Milli Eğitim Bakanlığında Türkiye'de öğretmenlik yaptım. Gjatë një kohë të caktuar në kuadër të Ministrisë së Arsimit kam punuar si mësimdhënës. Halen Edirne'de Trakya Üniversitesi İlahiyat Fakültesinde öğretim üyesiyim ve dekan yardımcısıyım. Njëkohësisht në Universitetin Trakya në kuadër të Fakultetit të Shkencave Islame jam profesor ligjërues pra dhe njëkohësisht jam ndihmësi dekanit. Sizleri ayrıca üniversitem, fakültem ve milletim adına da selamlıyorum. Sizlere onların da selamını getirdim. Gjithashtu juve ua përcjell dhe të falat dhe përshëndetjet e popullit tim dhe të universitetit prej nga unë kam ardhur. Konuşmak son derece önemlidir. Të flasësh është diçka jashtëzakonisht e rëndësishme. Çünkü konuşmak insanları birbirine yakınlaştırır ve tanıştırır. Sepse të biseduarit, të folurit është element i cili i bën njerëzit të njihen me zvete dhe të afrohen me zvete. Türkçe'de konuşmak ve komşu olmak aynı kelimelerdir. Në gjuhën turke, fjalët të folurit, të biseduarit dhe të qenurit të fqenjë janë prej të njëjtës rrënjë. Ayrıca konuşmak anlamına gelen sohbet ve muhabbet kelimeleri de karşılıklı sevgi ve arkadaşlık demektir. Gjithashtu edhe shpreha muhabbet që do të thotë të bisedosh, të komunikosh, në thelb do të thotë dashuri dhe afërsi reciproke e të dy anëve. Dolayısıyla bizim burada ne söyleyeceğimizden çok karşılıklı olarak konuşabilmemiz son derece önemlidir ve yeterlidir. Në këtë kuptim, më shumë se ajo që ne do ta themi, e rëndësishme është se ne do të flasim mes vete dhe të përpiqemi që ta krijojmë këtë atmosferë të ngrohtë mes vete. Genç olmak umut demektir, gelecek demektir. Onun için gençlerle olmak, gençlerle konuşmak beni heyecanlandırır. Të jesh i ri do të thotë të reflektosh shpresë dhe ardhmëri, andaj unë ndihem shumë mirë, ndihem shumë i kënaqur që jam në mesin e të rinjeve. Böyle güneşli bir pazar günü dışarıda nehir boyunda gezmek ya da kafede oturmak varken burada böyle entelektüel bir toplantıyı dinlemeye gelmenizden dolayı sizleri tebrik ediyorum. I shpreh komplimentet e mia për gjithë ju sepse në këtë kohë kur ju keni ardhur ta dëgjoni një ligjërim intelektual dhe akademik do të mund të ishit edhe jashtë rreth lumit të pinit kafe apo të shëtisnit. Bugün kültürün sekülerleşmesinden bahsedeceğiz. Sot do të flasim për sekularizimin e kulturës. Önce kültürden bahsetmek isterim. Fillimisht dua të flas për kulturën. Kültür insana mahsustur. Mesela hayvanların kültürü yoktur. Kultura është element spesifik për njeriun, sepse kafshët nuk kanë kultur. Çünkü yalnızca insanların aklı vardır. Sepse vetëm njerëzit kanë mendje. Yalnızca insanların varlık ve yokluk şuurları vardır. Vetëm njerëzit kanë vetdijen e të ekzistuarit dhe të mos ekzistuarit. Onun için insanlar belli bir yaşa geldikten sonra mutlaka şu soruları sorarlar. Ben kimim?
bu dünyaya nereden geldim? Öldükten sonra ne olacak? Natyrisht që pyetjet më thelbësore, të cilat secili njeri i bën vetes, janë këto: kush jam unë, prej nga kam ardhur në këtë botë dhe çka do të ndodh më pas, pas që dal nga kjo botë? Mesela öleceğini bilerek yaşayan tek canlı insandır. Për shembull, njeriu është e vetmja krijesë e cila jeton duke e ditur se një ditë do të vdes. Bunun için ölüm insanı endişelendirmiştir ve korkutmuştur. Për këtë arsye, e vdekja është ajo që e ka shqetësuar dhe e ka friksuar njeriu. Hatta bazı düşünürler, bütün kültürün kaynağı ölüm bilincidir, ölüm şuurudur demişlerdir. Madje disa mendimtar kanë thënë që e tër vedia për kulturën është rrjedhoi e vedies son që një ditë do të vdesim. Mesela ölüm olmasaydı ya da insan ölümün farkında olmasaydı insan şiir yazmazdı, efendim felsefe olmazdı, din olmazdı diyorlar. Këta mendimtar thonë që po të mos e dini njerëzit se një ditë do të vdesin, atëherë as nuk do të shkruanin poezi, as nuk do të narrenin me filozofi dhe njëkohësisht do të ekzistonte feja. İnsan bu dünyaya nereden geldiğini ve öldükten sonra başına ne geleceğini bilmeden yaşayamaz. Njeriu nuk mundet jetoj pa e ditur se pre nga ka ardhur në këtë botë dhe çka do të ndodhë më atë pasi që ajo të ndrojë jetë. Bütün insanlar bilinçli olsunlar ya da olmasınlar mutlaka bu sorulara bir cevap verirler. Të gjithë njerëzit, qoftë kjo në mënyrë të vetëdijshme apo të pavetëdijshme, e kanë një përgjigje për këto pyetje. Bu sorulara verilen cevaplar da insanın dinini, inancını, hayat felsefesini oluşturur. Përgjigjet që njeriu i jep në këto pyetje janë ato përgjigje të cilat e reflektojnë fenë e tij, filozofinë e tij që ai e ka për jetën. Bu sorulara verilen cevaplar her halükarda bir inançtır ve inancın konusudur. Përgjigjet që jepen në këto pyetje janë reflektim i besimit dhe janë tema që trajtohen nga shkenca e besimit. Çünkü insanlar bu sorulara bilimsel bir cevap veremezler, bilgi imkanları buna müsait değildir. Sepse njerëzit nuk mund t'japin përgjigje shkencore për këto pyetje dhe niveli i dijes e njerëzve nuk arrin t'i përfshi këto gjëra. Mesela Tanrı vardır demek de Tanrı yoktur demek de bir inançtır. Për shembull, edhe ne kur themi se Zoti ekziston apo ata të cilët thonë se Zoti nuk ekziston, në fakt edhe ky është një lloj besimi. Bilimsel olarak Tanrı vardır ya da bilimsel olarak Tanrı yoktur demek bilimsel değildir. Të thuash se në mënyrë shkencore Zoti ekziston apo në mënyrë shkencore Zoti nuk ekziston, kjo nuk është një çështje shkencore. Yani Tanrı vardır demek de Tanrı yoktur demek de bir inançtır. Pra, edhe ata që thonë se Zoti ekziston, edhe ata të cilët thonë se Zoti nuk ekziston, në fakt flasin për një çështje të besimit. Bunun için bütün insanların bir dini vardır, bir inancı vardır. Për këtë arsye të gjithë njerëzit e kanë një besim dhe e kanë një fe. Ateist olduğunu söyleyen, dinsiz olduğunu söyleyen insanların ki de bir din ve inançtır. Në fakt, edhe njerëzit të cilët thonë se janë ateist dhe të cilët thonë se nuk i besojnë Zotit, edhe ata në mënyrën e tyre këtë e kanë fe. Besim pra. Bunun için tarih boyunca insanlar inanmadan yaşamamışlardır. Për këtë arsye gjatë historisë njerëzit nuk ja kanë dalë në banë që të jetojnë pa pasur besim. Bunu şöyle bir örnekle açıklayabilirim. Këtë do të asçaraj me një shembul, si kurse do tjetë kjo në vijim. Mesela suyun iki hidrojen ve bir oksijenden oluştuğunu bilmek bilimdir. Për shembul, nëse ne edhim që uj përbëhet nga dy molekulat të hidrojenit dhe një të oksijenit, kjo është një çështje shkencore. Ama su içmek inanca benzer. Mirë po tapim ujin, pirja ujit pra është një çështje që i përngjason besimit.
Tarih boyunca insanlar suyun H2O'dan oluştuğunu bilmeden yaşamışlardır ama su içmeden bir gün bile yaşayamamışlardır. Gjatë historisë, njerëzit kanë mundur të jetojnë pa ditur se uji ka formulën H2O, mirë po nuk kanë mundur të jetojnë pa pirë ujë. İnsanlar milyarlarca yıldır bugün bizim bildiğimiz bilimsel bilgilerin birçoğunu bilmeden yaşamışlar ama inanmadan, ibadet etmeden yaşayamamışlardır. Me miliona vite, njerëzit kanë mundur të jetojnë pa e pasur këtë nivel të dijes dhe këto dhëna shkencore që ne i kemi sot, mirë po asnjë moment të vetëm ata nuk kanë mundur të jetojnë pa pasur një lloj besimi. Bunun için ne tarihte ne de günümüzde ibadet hanesi olmayan bir şehir, inancı olmayan bir topluluk görülmemiştir. Për këtë arsye, çoft gjatë historisë apo gjatë ditëve kur ne jetojmë, asnjëherë nuk është hasur në ndonjë shoqëri apo në ndonjë komunitet që nuk ka pasur faltore, pavarësisht prej asaj se çfarë kanë qenë ato faltore dhe kujt i përkisnin ato. Bütün insanlar hesaplarını yaratıcılarına vermek üzere inanıp inanmamakta hürdürler. Të gjithë njerëzit janë të lirë të besojnë apo të mos besojnë, si dhe të mendojnë që ata do të japin llogari krijuesit apo nuk do të japin. Bunun için hiç kimsenin bir diğerinin dinine ve inancına karışma hakkı yoktur. Për këtë arsye askush nuk ka drejt të ndërhyjë në fen apo në mos fen e tjetrit. İyi bir hayat yaşamak için düşünmek zorundayız. Për të jetuar jetë mirë jemi detyruar që të mendojmë. Her insan biriciktir. Bizim bir hayatımız vardır. Onun için bu hayatı en iyi, en kaliteli şekilde yaşamamız gerekir. Secili njeri është unikat në vete, secili njeri e ka vetëm një jetë, andaj edhe ajo që na takon neve është që këtë jetë ta jetojmë në mënyrë sa më të mirë. Bu bir bakıma insanın kendini bilmesi ve tanımasıdır. Në një kuptim, kjo do të thotë që njeriu ta njeh dhe ta di veten. Meşhur şairimiz Yunus Emre var. Hepiniz adını duymuşsunuzdur. Është edhe poeti turk i njohur Yunus Emre për cilin ndoshta keni dëgjuar. O şöyle der: İlim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsen ya nice okumaktır. Shkenca, ai thot kështu pra, shkenca është të kesh njohuri për shkencën, kurse shkenca njëkohësisht do të thotë ta njohësh veten, andaj nëse ti merresh, mendonsh që merresh me shkencë dhe nuk e njeh veten, në fakt nuk merresh me atë. Kendini bilmek demek nereden geldiğini, bu dünyada niçin bulunduğunu, öldükten sonra nereye gideceğini bilmek demektir. Ta njohësh veten nënkupton që të kesh njohuri për prejardhjen tënde në këtë botë, për rolin që ti e ke këtu dhe për ndodhit me të cilat do të ballafaqohesh pasi që të dalësh nga kjo botë. İslam kültüründe meşhur bir söz vardır. Bazen peygamberimize ait olduğu da söylenir. Kendini bilen Rabbini bilir. Në Islam është një fjalë, një shprehje e njohur për të cilën mendohet që i takon profetit dhe ai thot kështu: ta njohësh veten do të thot ta njohësh edhe krijuesin. Çünkü kendini bilmek, yaratılmış olduğunu bilmek ve yaratıcını da fark etmek demektir. Sepse ta njohësh veten do të thot ta dish që ti je i krijuar dhe njëkohësisht si rrjedhoje kësaj ta dish që është një krijues i cili të parapriu ty. Özetle insanın hayata dair bütün bu görüşlerine dünya görüşü ya da hayat felsefesi diyoruz. Në mënyrë të përmbledhur, të gjitha mendimet që njeriu i ka për këto çështje dhe të gjitha idet që ai përvetëson për temat në fjalë janë filozofia e jetës sonë dhe e reflektojnë botëkuptimin tonë që ne kemi për jetën. İnsan bütün hayatını İnanç felsefesine göre, dünya görüşüne göre şekillendirir. İşte buna da hayat tarzı ya da kültür diyoruz. Gjithë njerëzit
jetën e vet e strukturojnë varësisht nga filozofia e jetës së tyre dhe varësisht nga besimi i tyre, andaj edhe kjo filozofi e jetës ndryshe mund quhet edhe kultur. Mesela bir insan şöyle düşünebilir. Për shembull, një njeri mund të mendoj, edhe kështu. Beni yaratan bir tanrı vardır. Beni bu dünyaya ibadet için gönderdi ve öldükten sonra bana ödül ve ceza verecek. Un jam një krijes e cila është krijuar nga krijuesi, mua ma dha një rol këtu, dhe pasi që dhe roli im është që t'i kryej adhurimet e mija ndaj ti, dhe pasi që të ndroj jetë, ai do të më shpërblej ose do të më dënoj. O zaman bu insanın buna göre bir hayat tarzı, buna göre bir kültürü olacaktır. Atëher ai njeri do ta ketë një jetë e cila është në përputhje me këtë, rrjedhimisht do ta ketë një kulturë e cila është në përputhje me këtë. Ama bir başkası da şöyle düşünebilir. Një njeri tjetër mund të mendojë edhe në këtë mënyrë. Ben tesadüfen dünyada bulunmaktayım. Hayatın tadını çıkarmalıyım. Öldükten sonra da toprak olup yok olacağım. Un në këtë botë një njeri tjetër pra mund të mendojë thotë se un këtë botë erdha rastësisht, un duhet ta shijoj këtë jetë sa më shumë që mundem dhe pasi që të dal nga kjo jetë do të groposem në dhej dhe do të asgjësohem, do të bëhem hiq. O zaman bu insanın da buna göre bir hayatı ve kültürü olacaktır. Atëherë edhe një njeri i cili mendon në këtë mënyrë do ta ketë një jetë të tillë dhe do ta ketë një kulturë të tillë. Kültür kelimesi hem Batı dillerinde hem Türkçede toprağı ekime hazır hale getirmek, olgunlaştırmak ve ıslah etmek anlamlarına gelen bir kelimedir. Fjala kultur në kuptimin përmbajtësor, terminologjik, si në botën perëndimore, sikurse në botën islame, nënkupton përpunimin e tokës dhe sjellin ose shndrimin e saj në gjendje të mirë që ajo të jetë produktive. Doğdukları kültür ortamı insanların şahsiyetlerinin gelişmesinde son derece belirleyicidir. Rrethanat kulturore në të cilat lindet një njeri janë faktor jashtëzakonisht i rëndësishëm i cili ndikon në formësimin e kulturës së tyre. Bunun önemini ifade etmek üzere şöyle bir benzetme yapılır. Me qëllim që t'ju japim informata për rëndësinë e kësaj çështje, bëhet një përngjasim i tillë. Fiziki özellikleri bakımından genetik ne kadar önemliyse, şahsiyet özellikleri bakımından da kültür insan için o kadar önemlidir. Për aqsa nga aspekti fizik genet janë të rëndësishme për njeriu, po ashtu edhe kultura është aq e rëndësishme për personalitetin e njeriu. Mesela peygamberimiz Hazreti Muhammed bir sözünde şöyle demiştir. Herkes İslam fıtratı üzerine doğar, sonra yaşadığı toplum dolayısıyla başka bir dine döner. Për shembull Muhammed aleyhisselam thotë që secili njeriu lindet në pastërtinë islame, pastaj ai formsohet ose tjetërsohet varësisht prej mjedisit apo varësisht në mesin e cilëve njerëz ai është lindur. Şimdi özellikle Batı'da reform, rönesans ve aydınlanma sürecine kadar aslında bütün kültürler, dünyadaki bütün kültürler temelde dine dayanırlar. Në fakt, deri sa në Evropë nuk erdhi periudha e reformës dhe renesancës, të gjitha kulturat e popujve të botës bazoheshin në fe. Bu İslam kültürü içinde böyledir, Hristiyan kültürü içinde böyledir, Doğu kültürleri içinde böyledir. Kjo është një çështje cila vlen si për kulturën islame, si për kulturën kristiane apo të krishtere, gjithashtu edhe për kulturat lindore. Özellikle Rönesans sonrası aydınlanma felsefesiyle bu manada Batı'da keskin bir kırılma yaşanmıştır. Andaj edhe me ardhje në shprejhje të epokës e renesancës, në perëndim, për këtë tem erdhe në pah një thyrje e cila ishte shumë impreht dhe
kishte vija të sakta. Bu çağa kadar insanlar kurtuluşu ve hakikati mutlaka yukarıdan, Tanrı'dan ya da manevi bir takım inançlardan almışlardır. Deri në këtë kohë, njerëzit shpëtimin dhe zgjidhjen e problemeve të tyre e kanë parë duke kthyer kokën në kahçielli dhe duke ju lutur Zotit si krijues që është. Bu çağdan sonra ilk defa insan hakikati, gerçeği kendisinin bileceği, bunun için metafizik inançlara, manevi görüşlere, dine, ilahi kitaplara gerek olmadığı kanaatine varmıştır. Pas kësaj kohe e këndej, njerëzit filluan të mendojnë që njeriu si krijes është vetëmjaftueshme, mendja e tij është aftë që ta kuptoj të vërtetën, pa pasur nevojë që si referencë të merë librat e shenjtë, të ketë të dërguar dhe të besojnë ekzistencën e krijuesit. Tabii bunun kültür üzerinde önemli sonuçları olmuştur. Kjo pati ndikime të rëndësishme në kultur. Bazı düşünürler Batı kültürünün bu manada dünyada bir ilk olduğunu söylerler. Disa mendimtar thonë që kultura perëndimore është e para që në historinë e njerëzimit bëri diçka të tillë. Yani modern kültüre varıncaya kadar, modern kültüre gelinceye kadar bütün kültürlerde mutlaka bir maneviyat görüşü, bir metafizik görüş, bir tanrı görüşü hakimdir. Pra derisa ne si njerëz që jemi nuk erdhëm në epokën e Renesancës, të gjitha shoqërit në botë e patën një botëkuptim që bazohej në fe, në elementet metafizike, pra transcendentale, që nuk janë të prekshme. Tabii bu aşkın inançlar, bu manevi görüşler her halükarda insanın hayatına sınırlar koyar. Këto botëkuptime shpirtërore, pra që janë metafizike, për shkak të karakteristikave të tyre e kufizojnë dhe e farmësojnë jetën e njerëzit. Bütün bu aşkın inançların geri plana itilmesiyle insanın önünde hat hudut kalmamıştır. Me flakjen tutje, me largimin e elementeve fetare dhe shpirtërore nga botëkuptimet e njerëzve, filluan të largohen të gjitha kufijtë për njerëzit, gjitha ndalesat u larguan. Tabii bu süreçte din ve tanrı bütünüyle reddedilmemiştir. Gjatë këtij procesi natyrisht që feja dhe Zoti nuk janë refuzuar tërësisht. Ama dinin ve tanrının ölçüsü olarak akıl kabul edilmiştir. Por si njësi matse për Zotin dhe për fen është pranuar mendja. Aklın ölçülerine uymayan birçok şey reddedilmiştir. Shumë sende apo shumë çështje të cilat nuk janë mbërthyer nga mendja e njeriut, janë refuzuar. Modern kültürün felsefi temellerine baktığımızda şu kavramlardan bahsedebiliriz. Me t'ju qasur karakteristikave filozofike të kulturës moderne, do të balafaqohemi me këto konceptet të cilat tani do t'indajmë me ju. Mesela materializm bu anlayışa göre varlık sadece maddeden ibarettir. Yani beş duyuyla algılanan, deney yapılabilen varlıklardan başka varlıklar yoktur. Për shembull, botëkuptimi materialist thotë se vetëm ato gjësende që janë materiale, që preken, që mund të perceptohen nga pesë qizat që ne i kemi, janë totali eksistencës që ne besojmë se ekziston. Pozitivizm anlayışına göre deney ve gözlemle incelenemeyen konularda bilgi mümkün değildir ve onlar reddedilmelidir. Sipas pozitivizmit, sipas kësaj shkolle, çdo gjë që nuk mund të eksperimentohet me atë dhe që nuk mund të vëzhgohet si veprim, duhet që të flaket tutje, duhet pra që të refuzohet. Humanistik anlayışa göre, yani humanizme göre, insan her türlü bilginin ölçüsüdür. Sipas botëkuptimit humanist, njeriu është njësia masse për çdo çështje. Bu çağa kadar merkezde tanrı ya da
aşkın bir takım manevi güçler vardı. Derin këtë kohë dominonin disa botkuptime që ishin të tilla, të cilat merreshin me Zotin dhe me botën metafizike të paprekshme. Onun için bu kültüre antroposentrik, yani insan merkezli kültür denir. Andaj edhe kësaj kulture i thuhet antropocentrike, pra një kulturë e cila në qendër të vëmendjes e ka njeriu. Mesela Darwin'in görüşleriyle birlikte insanın da sadece bedenden ibaret olduğu, insanın ruhunun olmadığı görüşü ön plana çıkmıştır. Sipas shkollës së Darwinit, thuhet që njeriu përbëhet vetëm nga trupi dhe sa ai nuk ka shpirt. İşte bütün bu felsefeler, bütün bu görüşler sekülerleşme dediğimiz şeyi ortaya çıkarmıştır. Të gjitha këto mendime dhe këto botkuptime janë ato të cilat e sollën në pah sekularizmin për cilin ju tham që do të flasim që në fillim. Latinceden gelen bu kelime dünyaya odaklanmak, her şeyi dünyadan ya da hayatı dünyadan ibaret görmek gibi anlamlara gelir. Kjo fjalë pra sekularizmi që ka priardhje nga latinishtja, neve na jep na bën të mendojmë se çdo gjë që ne e shohim dhe nuk e shohim i përket vetëm kësaj bote në cilën ne jetojmë dhe se jashtë kësaj nuk ka asgjë tjetër. Bunun için dinle ilgili kavramlar, efendim Allah, ahiret ya da bir takım manevi görüşler hayattan uzaklaştırılmalıdır. Sipas kësaj shkolle, disa koncepte, sikurse janë Allahu, i dërguari, bota shpirtërore duhet që të refuzohen dhe të nxirren nga jeta jone përditshme. August Comte diye bir felsefeci insanın gelişimini 3 aşamaya ayırmıştır. Është filozofi i njohur August Comte i cili zhvillimin e njeriu të nda në tri faza. Bu aşamalar teolojik, metafizik ve pozitif aşamalardır. Këto janë fazat teologjike, metafizike dhe pozitiviste. Teolojik dönemde insanlar varlığı ve dünyayı efsanelerle açıklamışlardır. Kant'a göre. Auguste Comte'a göre. Auguste Comte'a yani göre. Teolojik efsaneler. Dönemde efsanelerle insanlar varlığı açıklamışlardır. Sipas August Comte'it, gjatë periudës ose epokës teologjike, njerëzit ekzistencën, çështjet që kanë bëjnë me jetën e njeriut, i kanë sqaruar duke u bazuar në legjenda. Metafizik dönemde felsefi olmayan metafizik dönemde bilimsel olmayan felsefi senaryolarla hayata açıklamışlardır. Sipas këtij sërish gjatë periudhës së dytë pra njerëzit këto çështje kanë sqaruar përmes botkuptimeve të tyre filozofike dhe metafizike. Ama artık pozitif evreye gelindiğinde her şey deney, gözlem ve bilimle izah edilmeye çalışılmıştır. Mirë po tani më, kur erdhëm në epokën pozitiviste, po bëhen përpjekje që çdo gjë të sqarohet përmes eksperimentit, provave dhe vëzhgimit. Bunun için ruh, öteki dünya, ahiret, melek gibi kavramlar hayattan ve insandan uzaklaştırılmışlardır. Për këtë arsye, disa koncepte, sikurse janë Allahu, shpirti, bota e përtejme, janë larguar nga përdorimi përditshëm. Bu anlayışa göre varlık maddeden ibarettir, hayat dünyadan ibarettir, ahireti yok ve insan da bedenden ibarettir, ruhu yok. Sipas kësaj, kjo jetë në cilën ne jetojmë përbëhet vetëm nga këto rrjedhoja, nga këto ngjarje që ne i shohim, dhe se njeriu përbëhet nga vetëm trupi dhe se nuk ka shpirt. Tabi insan bedenden ibaret olunca bedeni hazlar en önemli şeyler olacaktır. Natyrisht që njeriu sipas kësaj shkolle me qenëse po u përbërka vetëm nga trupi, atëherë çështjet që kanë bërë me trupin e njeriut janë maja e çështjeve më të rëndësishme. Hayatta dünyadan ibaretse, ahireti yoksa, o zaman dünyada insan
eğlenmeli, en iyisinden yemeli, içmeli ve hayatın tadını çıkarmalıdır. Dhe nëse njeriu këtë botë e jeton duke e parë vetëm këtë jetë në cilën ai gjendet, atëherë ai duhet ta shijoj këtë jetë, duhet ta argëtohet pa mase, nuk duhet ketë asnjë lloj kufiri. Bu sekülerleşme görüşüne göre insanlık ilerledikçe, insanlık modernleştikçe bütün bu dini kavramlar, manevi görüşler insanın hayatından uzaklaşacak ve insanlık seküler bir aşamaya geçecektir. Sipas këti bot kuptimi sekular, për aq sa njeriu do të jetoj, duhet që t'i largoj nga përdorimi përditshëm, shprehjet që kanë bëjnë me Zotin, me botën shpirtërore, me botën e përtejme, dhe vetëm nëse vepron këtë mënyrë njeriu mund të sekularizohet. Ama tabii sonuç öngörüldüğü gibi olmadı. Por natyrisht që rezultati nuk u bë, nuk u arrit ashtu sikur se u parapa. Çünkü bilim insanlara belki refah getirdi, zenginlik getirdi, hayatlarını kolaylaştırdı ama varoluşsal sorularına cevap veremedi. Sepse kjo pra nuk i solli rezultatet e pritura, sepse shkenca arriti që njerëzve t'ja u bëj një jetë më të lehtë, t'u angris nivelin e mirëqenjes e tyre, mirë po nuk arriti të gjej përgjigje për çështjet që kanë bëjnë me eksistencializmin. Mesela ölüme çare bulamadı. Hala hepimiz öleceğimizi biliyoruz. Për shembull, shkenca nuk gjeti zgjidhje për vdekjen, ende gjithë ne e dimë që do të vdesim. Modernlik ölüme çare bulamadı ama ölümü düşünmeden yaşayabilmemiz için bizi oyalayacak bir sürü oyuncak üretti. Është fakt që shkenca nuk ja doli më bon që të gjejë zgjidhje për vdekjen, mirë po solli në pah shumë lojra dhe shumë elemente argëtimi, përmes cilave ne, edhe pse e dim që ekziston vdekja, në fakt po mashtrohemi dhe po shpenzojm kohë me ato. Ve insanlar bu dini inançlardan ve manevi görüşlerden vazgeçmediler. Njerëzit nuk hoqën dorë nga besimet fetare dhe nga botkuptimit e tyre shpirtërore. Mesela en çok sekülerleştiği kabul edilen İzlanda toplumunda yapılan bir araştırmada halkın %80'i ölüm ötesi hayata ve ruhun olduğuna inanıyorlar. Për shembull në Islandën e Re, e cila njihet si shteti më i sekularizuar në botë, për mbi 80% e njerëzve në një studim që është bërë, besojnë që ekziston një botë e përtejme dhe njëkohësisht besojnë në ekzistencën e krijuesit. Öte yandan insanın hayatından metafizik düşünceler belki uzaklaştı ama bunun yerine dünyevi kutsallar ortaya çıktı. Në fakt, është vërtet se nga jeta e njeriut, unë zorën shprejhet me përmbajtje metafizike, si kurse janë kryuasi, të dërguarit, bota shpirtrore, bota e përtejme, mirë po në vend të tyre usolën disa shejtrin, çështje që u shejtruan, me të cilat u plotësua kjo zbrastir. Mesela, tüketim, teknoloji, spor, eğlence, pop starlar adeta kutsanan insanlar haline geldiler. Për shembull, konsumizmi, sportistët, artistët usollën popstarët, pra usollën në një nivel të tillë, sikurse ata të ishin të shenjtë për të tjerët. Modern kültür insanın tabiatındaki dini duyguları yok edemedi ama özgün kültürleri tahrife uğrattı ya da bozdu diyebiliriz. Kultura moderne nuk ja doli mban që ta shuaj nevojen dhe ndjenjen e njeriut për të besuar, por i dëmtoj ato duke i zëvendësuar me elementet të tjera të pavlera. Modern kültür batıda doğmuş ve gelişmiş olmakla birlikte dünyadaki bütün kültürleri etkilemiştir. Kultura perëndimore, kultura moderne, përkundër faktit që doli në shesh në botën perëndimore, tani më erdhi në një nivel të tillë ku ajo indikon të gjitha kulturat tjera. Deyim yerinde ise ister doğuda ister batıda olsun
bütün kültürler, Çin kültürü, Hint kültürü, İslam kültürü ciddi şekilde Batı kültürünün etkisi altına girmiştir. Nëse mund shprehemi kështu, edhe kultura indiane, edhe kultura lindore, edhe kultura islame, seriozisht janë në ndikimin e kulturës perëndimore. Batı kültürüne karşı belki alternatif olabilecek en önemli kültürün İslam kültürü olduğunu söyleyebiliriz. Ne mund themi që nëse është një kultur e cila në mënyrë serioze mund të jetë alternative kundrejt kulturës perëndimore, ajo është kultura islame. Çünkü İslam kültürünün tahrif edilmemiş bir kutsal kitabı vardır. Kjo është kështu, sepse kultura islame e ka një libër që është burimor dhe që nuk është prishur. Şimdi bu modern kültürün insan hayatı üzerindeki etkileri üzerinden bahsetmek istiyorum. Tani duat flas edhe për ndikimin e kulturës moderne në jetën e njeriut. Tabi tarihteki bütün kültürün din kaynaklı olduğunu daha önce söylemiştim. Më herët ju thash që kulturat e gjithë popujve të botës janë burim, janë rrjedhoj i feve. Bu müzik için de böyledir, edebiyat için de böyledir, mimari için de böyledir. Kjo vlen si për muzikën, si për letërsinë, gjithashtu edhe për arkitekturën. Dolayısıyla kültürün sekülerleşmesiyle bütün bu alanda sanatlarda bir değer kaybı, bir kalite kaybı olmuştur. Andaj edhe me sekularizimin e kulturës, në të gjitha këto sfera të kulturës të cilat u përmenda, vrehet një degradim dhe një rënje e vlerave të tyre. Mesela bugün klasik Batı müziği ya da klasik Türk müziği değerinde bir sanat olarak müzik yoktur. Për shembull, tani më nuk kemi një muzik e cila i ka vlerat që dikur i ka pasur kultura, i ka pasur muzika klasike perëndimore apo muzika klasike turke. Çünkü onlar bestelerini yaparken Tanrı'ya ibadet ettiklerini düşünüyorlardı. Sepse ata derisa i përgatisnin kompozimet e tyre, mendonin që po i bëjnë Zotit adhurim. Gerek doğuda, gerek İslam dünyasında, gerekse batıda müzisyenler ya kilisede bir papaz, rahip ya da camide görevli bir imam ya da müezzindiler. Në të kaluarën, njerëzit të cilët kompozonin, ose kanë qenë popa, ose kanë qenë prithni që kanë shërbyer në për kisha, ose kanë qenë imamët, ose muezinët që kanë shërbyer në për xhamia. Mesela, dahi Alman besteci Sebastian Bach'la ilgili yazılan bir kitapta şu bilgilere yer verilir. Për shembull, në një libër që është shkruar për John Sebastian Bach, që është një kompozitor gjeni i Gjermanisë, zën vend edhe këto citate që ne tani do t'i ndajmë me ju. 81 kitaptan oluşan kütüphanesinde 20'si Luther'e ait olmak üzere sadece ilahiyat kitapları vardı. Kjo kishte pasur një bibliotek të përbërë nga 81 libra, kurse 20 për tyre kanë qenë libra të Lutherit, Martin Luther Kingut pra, dhe të gjitha kanë qenë më përmbajtje fetare. Ona göre kadınları, erkekleri, zenginliği ya da aşkı anlatan kitaplar deyim yerinde ise boşa harcanmış zaman gibiydi. Sipas ti, librat të cilat isqaren femrat, meshkujt të cilat isqaren pasurin si fenomen, nëse lexohen, sipas këti kompozitori, atëherë ne kemi shpenzuar kohë kotë. Müziği de Allah'a ibadet yöntemi şekli olarak görmüş. Ai edhe muzikën e ka parë si një formë adhurimi ndaj Zotit. Onun için bestelerinin altına zafer yalnızca Tanrı'nındır diye yazarmış. Për këtë arsye në fund të çdo kompozimi ai e linte një shënim në cilin thuhej kështu: ngadhnimi, fitoria e takon vetëm Zotit. Bu İslam kültüründeki
müzikle ilgilenen insanlar için de geçerlidir. Kjo është një çështje e cila është e njëjtë dhe vlen edhe për mendimtarët islam të qenë marrë me muzikologji. Ama şimdi modern müziğe baktığınız zaman, mesela pop müziğe, televizyonlarda izlediğiniz müziklere baktığınız zaman derinlikten ziyade hep insan bedeni ön plandadır. Nëse e vështrim muzikën aktuale e cila po ne ekspozohet neve, nëse e vështrim pop muzikën, më shumë se t'jepet vlerë muzikës si lloj i artit, në fakt më shumë jepet vlerë trupit të njeriut. Seküler kültür insanı bedenden ibaret gördüğü için bedenin hazları hep ön plana çıkmış, ahlaki değerler de büyük ölçüde hasar görmüştür. Në qënse kultura sekulare në vëmendje e ka njeriun, atëher përshkak kësaj në muzikën që përbohet tani, më shumë në plan të parë kalon trupi njeriut, se sa të jenë vlerat muzikore, dhe në këtë mënyrë ne tani më jemi ball për ball me një sulm ndaj vlerave tona etike dhe morale. İnsanlar düşünceden ve edebiyattan uzaklaşmışlardır. Njerëzit janë larguar nga mendimi dhe nga letërsia. Mesela Frank Frodi diye bir Fransız düşünür, Schopenhauer'dan alıntı yaparak modern insanı zihinsel ihtiyaçları olmayan varlık olarak tanımlar. Yani modern insan zihinsel ihtiyaçları olmayan varlıktır. Sadece bedeni ihtiyaçlarıyla yaşayan varlıktır diyor. Një filozof francez me emrin Frank, duke marrë një citat nga Schopenhauer, thotë që njeriu është një krijesë e tillë, e cila ka vetëm nevoja fizike apo biologjike dhe nuk ka nevoja shpirtërore. Modern insan değil mi? Evet. Njeriu modern insan. Mesela yine Fransız düşünür Baudrillard, modern kültürün bütün orijinal kültürleri öldürdüğünü ve onları bozduğunu söyler. Mendimtari tjetër Baudrillard thot që filozofia kultur filozofia moderne ose kultura moderne është një kulturë e cila i vrau, pra i mbyti të gjitha kulturat tjera të cilat ishin burimore, orijinale, të paprekura. Ama bu kültürleri öldürürken kendisini de öldürdüğünü, kendisini de yokluğa doğru sürüklediğini söyler. Mirpo, sipas këtij mendimtari, kultura moderne, derisa ja zgjësoi kulturat tjera, njëkohësisht e konsumoi dhe shpenzoi, pra e zgjësoi edhe vetveten. Tabii bütün bunlardan sonra ne yapmalıyız? Bize ne tavsiye edersiniz diye sorarsanız şunları söyleyebilirim. Pas gjitha këtyre që i ndam me ju, nëse do të shtrohet pyetja, çka duhet bëjmë ne tani, atëherë po japim përgjigje në këtë çështje. Her şeyden evvel varlığımız üzerine, hayatımız üzerine düşünmeliyiz ve çokça okumalıyız. Para se gjithash, duhet mendojmë për arsyen e ekzistimit ton dhe duhet të lexojmë shumë. Size iki romandan, iki kitaptan bahsetmek isterim. Duhet ju flas juve për dy libra apo për dy romane. Biri 1931 yılında yazılmış Huxley'in Cesur Yeni Dünya diye bir kitabı. Libri i par është shkruar në vitet e 1930-ta dhe Cesur Yeni Dünya kitabın adı. Ve emrohet Aldo si Huxley. Bota e re guximtare, autor është Aldous Huxley. Biri 1949 yılında yazılmış George Orwell'ın 1984 adlı kitabı. Nokça var mı? Var mı? Var nokçada. Është edhe libri George Orwell'ın titulli këti libri është 1984. Pra titulli, pra ky vit 1984-shi është vendosi titulli këti libri dhe këtë libër e kemi në gjuhën shqipe. Bu iki romanın da özelliği o yıllarda geleceğe dair tahminlerde bulunuyorlar. Karakteristikat e këtyre dy librave janë që këta bëjnë parashikime për vitet e ardhshme, pra për ditët në të cilat ne sot po jetojmë. Her iki yazar da gelecekte insanların köleleştirileceğini söyler ama
farklı yöntemlerden bahsederler. Çe të dy shkrimtarët thonë se në të ardhmen njerëzit do të robërohen, por që kjo do të bëhet në metodat të ndryshme. Bu iki kitap özellikle felsefi ve sosyolojik çalışmalarda, bilimsel çalışmalarda da çok yer tutmuştur. Këto romane, këto dy libra janë të tilla që kanë qenë objekt studimi i shumë studiuzve që janë marrë me filozofinë dhe me sociologjinë. Orwell'e göre büyük birader ya da işte Big Brother dediğimiz büyük birader ile sembolize ettiği siyasi otorite tarafından, Huxley ise Ford diye sembolize ettiği sermaye tarafından insanların köleleştirileceğini söyler. George Orwell thot se njerëzit do të robërohen përmes vllaut të madh apo kësaj motoje të njohur Big Brother, kurse Huxley, ky mendimtar tjetër, thot që njerëzit do të robërohen nga Fordizmi, i cila si shprehje e nënkupton kapitalin botëror. Bu süreçte cehalet bilgi gibi gösterilecek, savaş barış gibi gösterilecek, tutsaklık özgürlükmüş gibi gösterilecek diyorlar. Sipas tyre, gjatë këti procesi, ignoranca do të paraqitet si dije, lufta do të paraqitet si paqe, dhe robrimi apo varësia do të paraqitet si liri. Orwell'e göre bu ağır siyasi baskıyla, efendim yasaklarla, kontrol mekanizmalarıyla gerçekleştirilecektir. Sipas George Orwell'it, ky proces do të jetë i mundshëm të realizohet përmes autoritetit politik dhe përmes ndalesave që ky autoritet politik do të sistemojnë shoqëri. Huxley'e göre ise yasaklara gerek yoktur. Bu süreçte insanlar düşünmeye gerek duymayacaklar, daha çok eğlendirilerek adeta köleleştirilecekler. Sipas romancierit Huxley, gjatë këti procesi nuk do të ketë nevoj për ndalesa, por njerëzit, si pas ti, do të ropërohen duke unë zitur që të orientohen kah arktimi. Mesela Orwell'e göre kitaplar yasaklanacak, Huxley'e göre kitapları yasaklamaya gerek yok, zaten insanlar kitap okuma ihtiyacı duymayacak. Si pas George Orwell'it, librat do të ndalohen, kurse si pas Huxley, nuk do të ketë nevojë që të ndalohen librat, sepse njerëzit do të ndinë nevojë që të lexojnë. Mesela Orwell'e göre bilgi saklanacak, gizlenecek, insanlar bilgisiz bırakılacak, ama Huxley'e göre tam aksine insanlar bilgi bombardımanı altında yollarını kaybedecekler. O kadar çok bilgi sunulacak ki insanlar hangi bilginin doğru, hangisinin yanlış olduğunu bilemeyecekler. Sipas George Orwell'it, dia do të ndalohet, do të fshihet, kurse sipas Huxley është tërsisht e kundërta, sepse njerëzit do të jenë në një bombardim, pra figurativisht të informatave, të dijes, të dhënave, dhe pikrisht për shkak të kësaj, ata nuk do të jenë gjendje që ta kuptojnë se cila prej informatave është e vërtetë e cila jo. Bugün genel olarak insanlara baktığımız zaman Huxley'in yönteminin daha ön planda olduğunu görüyoruz. Sot, derisa ne, i vështrem rrjedhojen e ngjarjeve që jemi dëshmitar edhe ne, e vrem se mendimet e dietarit Huxley janë më të qëlluara. Ama Huxley'in yönteminin işe yaramadığı durumlarda ve kişilerde Orwell'in yöntemi devreye sokuluyor. Mirpo në ato raste, dhe në ato situata, kur metodat e Huxley-t nuk kryen pun, atëherë përndërhyn metodat e George Orwell-t. Sonuç itibariyle insanlar her halükarda bir şeye kölelik, kulluk yaparlar. Si përfundim, mund themi që pavarësisht për asaj se në çfarë situate jemi, njerëzit robërohen ndaj diçkaje. Ama bazı insanlar çok tanrıya kölelik yaparlar, para, şan, şöhret gibi.
disa prej njerëzve bëhen robër të shumë zotrave, sikurse janë paraja, fama. Bazı insanlar tek tanrıya ibadet ederler. Disa njerëz i luten dhe falen vetëm për të vetmin Zot. Bazı insanlar yaradana kulluk ederler. Disa njerëz bëhen rob të krijuesit. Bazı insanlar da yaratılmışlara kulluk ederler. Kurse disa njerëz bëhen rob ndaj krijesave. Beni dikkatle dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi sizlerin soruları varsa programı karşılıklı olarak sürdürebiliriz. I falenderohemi shumë që na dëgjuat dhe tani nëse keni pyetje mund ta vazhdojmë këtë pjesë të këtij programi duke bashkëbiseduar. Kültürün sekülerleşmesine kadar süreci öncülük eden unsurlar hangileridir? Şimdi kültürün sekülerleşmesine öncülük eden süreçte tabii özellikle Batı'da bir takım meseleler var. Ekziston një varg ngjarjeve të cilat ndikuan në sekularizimin e kulturës dhe këto ngjarje kanë ndodhur në botën perëndimore. Özellikle kilise ile bilimin, yani dinle bilimin çatışması mesela bu konuda önemli rol oynamıştır. Një çështje e rëndësishme e cila i parapriu këtyre zhvillimeve ishte përplasja e kishës me shkencën. Kilise bütün hayatı kontrol etmek istemiştir. Kişa dışarı ta kontrolon të tër jetën. Buna karşı bilim adamları ve düşünürler bir mücadele vermişlerdir. Dietart dhe shkencëtarët ishin ata të cilët bën përpjekje dhe kundërshtuan këtë. Ve sonuçta bilim kazanmıştır ve bir şekilde din kaybetmiştir diyebiliriz. Dhe gjatë këtij ballafaqimi mund të themi se në një mënyrë fitimtare doli shkenca dhe feja tyre humbi nga kjo. Halbuki olması gereken ikisi arasında dengeli bir ilişki olmasıydı. Mirë po idealja do të ishte nëse këto dyja do të kishin një raport të balancuar mes vete. Bilimin tamamen reddedilmesi de, dinin tamamen reddedilmesi de bana göre problemdir. Sipas meje është problematike nëse refuzohet tërsisht shkenca, mirë po, po ashtu është problematike nëse refuzohet edhe feja. A është modernizimi i kulturës a që kanë ndikuar sekularizëm? Sekularizmi etkileyen kulturin modernleşmesi midir? Sekülerizm kültürün modernleşmesini doğurmuştur diyebiliriz. Mund të themi që sekularizmi është ai i cili parapriu lindjes së modernizimit të kulturës. Se parajikohet kultura islam. Në dem islam kulturën e karşı ön yargılar vardır. Tabii bu çok uzun bir konu. Teme gjatë është kjo. Dolayısıyla çok kısaca değinmek de belki yanlış anlamalara sebebiyet verebilir. Nëse jap përgjigje të thukt dhe të shkurtër, ndoshta mund t'i paraprin keq kuptimeve. İslam fundamentalizmi için ne düşünüyorsunuz diyor. İslam fundamentalizmi ya da İslam radikalizminin özellikle Batı tarafından üretildiğini ve desteklendiğini düşünüyorum. Mendoj që fundamentalizmi islamik ose radikalizmi islamik edhe është prodhuar edhe mbështetet nga pikrisht perëndimi. Radikal hareketler özellikle modern dönemde ortaya çıkmışlardır. Lëvizjet radikale janë produkti kohës moderne. İslam geleneğinde böyle anlayışlara pek rastlanmaz. Nuk ndodh që në kulturën islame apo në traditën islame të hasim në zhvillimet e tilla. Akademia e trajnimit. Organizata Idea.